Shikues të nderuar, përshëndetje. Ndodhemi në ambientet e ansamblit Afërdita. Këtu pranë kam zotin Estref Gjoshi. Estref është presidenti i ansamblit Afërdita. Zoti Estref, do na flasin për aktivitetet që do zhvillohen në 2021-shin. Pra zoti Estref, jemi në muajin janar, pra jemi në vitin 2021 dhe ju keni shumë aktivitete kulturore artistike që do shfaqni si brenda vendit dhe jashtë vendit. Ç'u mund të na thoni një nga këto aktivitete që ju do shfaqni këto ditë? Falënderojmë shumë që studje, si e shumë kujdesme në sejtë që pas të nevojnë në mërëm të të artë, nuk e shmangu. Një e dyta, filloj viti 2021, i thëmë ne që të vazhdojmë, jemi në vazhdimet cipër, kemi programe tona, si shëqat, kemi i radhë parë, kemi një dasëm në tur në Kamës, dhe japim program prapër në Kamës në atë në studje të sajtë Madhe Kërturës, kemi Kosovë, me datën 27. Kemi pak ke aktiviteti që ju keni në Kosovë me 17 shkurt, pra me 17 shkurti është dita e pavarësisë e Kosovës. Do të thonë, konkretisht mund ta thuash pak për programin që keni ju në Kosovë, çfarë programi ka? Këtë mund ta thoni. Në Kosovë kemi program, se ti ka çlirimin në Kosovë, atë ditë. Ditë e pavarësisë. Ditë e pavarësisë. Edhe kemi program të bëjmë me 6 valle. Në Shqipëri. Në mund kemi disa valla, kemi edhe Tërpojën, kemi edhe i të Kosovës dhe kam su që mësu që Arda Paspali. Edhe ne kemi të dëmëresë, në mund gjithë e të kukësit e Tërpojës që thash, edhe shumë valla të tona që janë përgatitura. Në më thanë, ati keni për të shfaqër në program keni 6 valla, apo jo? 6 valla, 2 janë Kosovës, 4 janë tonat. Sa pjestarë dhe jeni atje? Do t'jemi 12 goza. Që të japi shfaqë atje në... Që në goza 12. Do të kemi një këngëtarë, do të kemi një kamerë, edhe do kemi një pritje speciale, si mas ftesës që kemi, edhe do bashdojmë, gocë kanë shumë e qevja që sotë e mërë veshë, sotë që është një parakoje, dhe o, po sa mi dhe jetë. Kemi një dasit, dhe kemi një dasit më kamës, dhe hamë dasit me qash veta, jo të gjitha kosa. Të koptojë, do përthane juve si ansambër me një pjesë dhe në për dasme? Po, në pril kemi dhe bëjmë si videoklipse, kemi ndaj 2, një kemi 5, një më duke se kemi kasharë, nuk në disi qafsharë të apojnë, kemi e 3-4, një në pëthuë dhe i kaqë. Pas të të bashdu punën, të ecë, të rritë dita, të kallu në kjoj gripë, si kemi pak me fëthohën e kësajt punës, pak me... Zotë Estrefë, ju para të cakosh, keni bërë një dokumentar, një film, shumë të bukur që e kemi transmituar dhe në disa portale, në rrjetet sociale. Si lindi ideja për të bërë atë film? Të shi, mu më një ideja këtu, se unë kam bërë gjithë dhe veprime, besoj se se kam bërë në diri, se jo për të ndërru. Nuk diskutohet. Qukur bërë në bëllazën se ferën, 2012-2013, edhe unë mëra një zhvillim më të lartë, se më respektoheshi më shumë. Mu në Afërditën, me më në Afërditën, shokjate kam gjithë atje në statujnë, në kjenë tim që orë është, e ka zbukuru gjithë Shqipërinë, edhe gjithë jashtë shtetit përshkon, është një figurë bukur, edhe më shumë e ngritur statuja. Edhe ka vënë më shokjata sa vërtita. I, më një pasion pasaj ty këpë tjera, bëna kjende shtensore. Kam besh e robet e sportit, kam besh me robet e sportit gocat. E qunat në Belesh, në Seferën, në Marinës, e gjitha ne kjende 5 shkolla. I kam besh me robet sporti, e qunat topa, vesh matje, gjitha fenella, këtë, në dhe pust e qarapet, e kem bo speciale, e ka më falë, me falën time. Edhe këtu mësë anë, heca akoma me kemi bojt, mësë anë, kemi me grupin e ma që kam bashkë dhe beqin, kam dhe beqin, kam dhe grupin, tu kam kursin, ati kam dhe beqin që është maltar dhe vjetër praktikantët. Edhe të kam bojt shumë punë, mësë anë, e rriti puna që unë nuk kam dhe në vend në Shqipërisë. Gjerë ka se për me të libra është, është në Belë Shqipë, po, Gramë Shkosh, Kosovë, Shkodër, ku të themë, Makedoni, Masenaj Turqi, Bulgari, s'ke minë, më më kësë të më. Masenaj bashkëpunim me këtëra, e në fundë dhe që ki bom, bashkëpunim me Vlorë, shëqatë në Vlorës. Në ta shumë një ishin, i majtë një ditë në Belësh, bom, një film, fillu një film, dokumentar, ma vonë. E në kjo e film dokumentar që zjerë lafën ti. Po kërëpe filmin? Mu më planë shumë mendime dhe shokët e mi, dhe shkuadrën dhe shta, kërë shumë gjëra ke bo, pëse të shkuin kontë, bo e një një shka. Kam botu libra, bje katër bëtime, gazeta për Afërditë kam zirë, flipajlose kam ba,
çfarë të them unë, sa kam pas mundësi kam vënë me mirën time, me pasionin tim. Sidomos dokumentarin që kemi xhiruar bashkë në Bench në 2000 mos gaboj në 2016. Ishte një film shumë i bukur çuar. Me video Kristi si që jetë interë, ishe kryetaj se një katër atë herë. Kam një 2 vjetë berësh, me parim, gjithmonë dhe. Bëjmë dreka, darka, kim shumë të shkuar, do. Antarës si bëmë shumë. E ne thrishmi, jërë në thrishte Gramshi, jërë ne Beqi, jërë përshem Bërbasani, jërë Beqini, jërë Librashti, dhe imë prejasi. Kemi pas bërë shumë që atë të rriku, e gjithë gjithë. Edhe shumë pasion im që shumë i madhë, e kaqë, me ndohat i mletë me venë. Po kur e pe filmin dokumentar për herë të parë, si unë djeve? Jam shumë i kënaqur. Patë emocion, patë diskutim. Patë si emocion, se gjëto gjëra me fillu, me shku të gjitha, më në historiër është. Dhe ka thëmë shumë në kodat me që, që më botë ti se ka bështë një. Me të vërtet? Me të vërtet, punë madhe. Pra ndaj, nuk je kodë qytetarë ndërë i Belqit. Po, o qytetarë ndërë i Belqit gjerë rrë afare. Kam shumë gjëra me thëmë, po, vese me një konkurit të në fosë gjitha. Sa të themë, kam një shumë kërkesa në me shoqatën që kam bëshin, grupin, dash me Beqin kam shumë të njërë, po dhe të nëzasi i kam tu. I marri për dashma. O, kemi hongë Shkodër. Ishe i lokal Dobaj, kemi hongë Shkodër. Kemi hongë të në... Me në trinansë më një katër, Kashar. Në studi këtë në kjo... Kine studia, prapë. Kemi hongë shumë dashma. Kini morë pjesë... Kemi mërë pjesë... Kemi mërë pjesë... Kini morë pjesë dhe shpesh të kë televizion i klanë. Pas të me folë në kamerë këshumë, pak shumë, këmi dalë, për jo e këshumë, sa duhet. Se të tjeshtë ki bëjnë pak e në bëjnë dalë i më shumë atje. Unë se kam atë përkraje shumë atje. Në pas përkraje, në bëjnë e që ka dëshirë vetë. Në mërorë, kemi ne 6 ditë me të vunë, s'la vend të shatit belesh, s'la vend në seferën, në mërorë, në i beratë, kemi qonë me të në stalinë, kemi marë pozë më të bugë, më të mira. Zotë Strefë, sa e vështirë ka qenë për ju 2020, që 2020 ishte një vit shumë i vështirë me pandemin, sa të vështirë e kini pasur 2020-ën? 2020 është shumë i vështirë, po kam pasa gocët të mira, pensionistë që dojtë kërështeshin për herë, vishtë të bëshë mësime. Edhe ne të tre mujë, faktë, nuk e zhvillohë, se majtë atë regullë që ishte për të bo. Asi, unë që tre mujë, për 2003, pas taj më të dërim në erë të finit gjithë vetu. Unë e hapa, me thonë të drejten. Po me maska. Me maska, me mjetër bëjtë. Me marveshje. Ku kërzeni në rakë dorë një në tjetës, po kishë knajsi. Kishë knajsi. Edhe sot e kanë knajsi që neve këmi grupe jonë s'pat asë pëshim, asë një penges nga pandemija. Nga pandemija në nëllit. Edhe shumë në unë, mëse kam për shqefin. Jam parimor, i kam shumë për plajëve. O i kam shumë për rrethëm kë sa me shpenzimit të tyre, sa me nesim, me bashkim me thëndërit pak, që të ka thonë pak Belqim, sa bashkim, që ku bënë fjesë të Belqim, sa një më në ka thonë. Kemi qënë në këtë ratë fund, kemi qënë Eskovik, bashkë Belqim më në shpimin dytë, në Ersek dhe në Eskovik, Borgjës. Zotë Strefe, nuk kemi në venë, rrethë si prisit, le përmet dhe që të themun, këtë Stalinën e tjera, tjera. Zotë Strefe, keni ndërmend që aktivitetin tuaj, pra ansamblin Afërdita, ta shtrini me gjorë? Unë qefën e kam të vazhdoj, për të kaloj kjo më neja 2 mujë, me frikë është, 3 mujë sa është. Si jemi dhe në ko pandemija dhe situata është te për te për e vështirë. Në të rrujmë pak se afi një të vegjel, goca 3, që në 3, pasioni më shumë i makë, si u në 3, një avt vinë, 4 herë një avt vinë kërëzim. Dumë, menja ime është, e kam bërë këtë studi të këtë venin të vëndë kulturës, me pa për pukuri. Vesh madhe kam bërë për pukuri. Me quna e me goza me gjitha vishmathit e muzikës e dhejnëse. Të në popëllore që duhen. E kam pasionin tim. Kam dhe shpi rezervo, ropa. Po dhe shem filmoj. I ketë për fëmije do më dha? Për fëmije, për rezervo, si mas moshave. Po, kam të vogla, kam të moja, kam në isan, në 18 vjeqe. I kam të 18. Bile nështë, në 6 i marrë të gjatë shkatha gozat. E ne jam shumë i knaqër. A ne esu. Ka një parin që i shkojmë mjëra ti dhe shumë. Një të qoj telefonin, qojnë gjithë qojnë gjithë të tjetë. Vinë, nuk du në një kalëvus madhë që të vujë unë. Unë vetëm të rikëtu i presë, kam venin të mundim, përthëm për lejë fare, kam më një mu shumë. Zotë Strefë, juve dhe pak ditët do ikni në Kosovë, për dhanë shfaqen. Po. Atje,
Edhe u presën nga këto personalitete këtu apo në një program? Janë dy devote duket, e në kryetaj bashkisë. Si mas kam diu me telefonata, po shumë nuk e di. Edhe atje thonë që janë presin mirë. Se ne kemi qenë skenere në Kosovë, kemi qenë Viti, kemi qenë, po them, Gjakov, po Dojev kam qenë, s'kam nënë me... Kene dhe në shfaqe? S'kam nënë me për shfaqe, dhe shë Kosovë, dhe Shqipëri, dhe shë do venë. Se është e mere pikë për vene, nuk venë se venë në do këtë në shku, bari pikë, që dhe dhejmi, dalje, që atë e më shumë njërë, që janë të pregatitura. Ka në mësu dhe shumë të mjë atë artë në paspari, ka të 2-3 vjetë që ka artë unë, O i ka po flutra. Pa ta e të tjerë më para, për nuk di që në është të duhet. Nuk e një di që në që të barët. Arte me të vërtetë është përgatitur. O është vërtetë, jo se këshu. Po është shumë i përgatit. Aja është gati bëjë për dy, a për i mujë, ku ti du i qonë. Ti bërë këti si të tjenë të kashme. Ta një afer, keni nej projekt për në Belç? Në Belç neve, në botë bashkia Belçit, se ka i program për bëj dokumentar, si puna ime, si puna bëna para vëllatare, dhe më private, më thonë dhe, ndo shtë ke marrë pjesë. Edhe e kam muziki të bëhat. Po them që aty para votimit, a pak mos votimit. Është i mendim. Mund të mundem para votimit, shofë një të bëjë kryetaj, bashkisën e ta shofë që e filmojnë, që e bëjnë. Ata gizorë një fjallë. Se dhe për që është shumë mirë, është pregatit bukur. Ka fillu e se në mirë, dhe si popë dhe si vendi që është rrgullu, ka ma përgullu është. Ja partijen që tje bëshin kanalizime, bëshin punime dhe rrugët, në për ato me përmi që duheshim për bashkisë. Mirë. Arifë të fani. Atere, të dashur miq, kjo ishtë, me të vërtet kjo ishtë intervista me ngroft me mikun tim, Zotin Estref Gjoshi. Estref Gjoshi është qytetar nderi i Belçit. Zoti Estref ka dhënë një kontribut shumë të madh në atë zonë, pra në qytetin e Belçit, duke ndërtuar një qendër shëndetësore, duke ndihmuar shumë familje të varfra, pra që ishin në vështirësi të madhe ekonomike, pra Estrefi ka ndihmuar shumë, sidomos ka ndihmuar shumë dhe në sport. Pra ekipin e Belçit, Estrefi, disa shkolla ka mësh me Estrefi, të gjitha me financimet e veta, me paratë e veta i ka mësuar shumë. I ka më vesh me rroba, i ka përgatit me mësusin e fizkulturës, i ka më dhënë rroba të ty, dhe të resha që i kishtë e ty, aja Beqit, në direja, fori shumë bukur, dhe për nuk ishë se ferë, në faktë ishte, po është shumë e knajkë në anë ime. Edhe në unë falenderova si shkollë, si Beqit, si shkollë dhe Beqit, që janë shumë bukurat pastra, janë rrugullu koma me shkollat, si gjithë në si Tirana, përdoj. Edhe imi shumë knajkë. Plus, unë kam pas gosë e sportit të kine studis. Të kine studis, e kemi aharuam t'i përmendim. Kemi shumë përmendim. Dhe s'ka gjo, minutajin banë sa dush, mund të dhe pësasë. Të dhe përli, se ti e shumë mirë, edhe ka pasë qënë dhe sportit, kamës, atëna, fëtësi kamës e ishte qukë me goçat. Kamës e ki pasë ishte 2 marsin, i në skuadra mosha vogël 8, ne e në 8 më vjeqë, si që janë goçat e mija këtu, qunat, e së në bolë, ne ta shumë përvesh madhe dhe unë e bëje, topa sporta, vesh, gjitha. Fitoshin pikë, i kam qunë në Berishën Bason, kam qunë lujtur me Korçën, kam lujtur me Maqedonin, kemi lujtur me Strugën, shumë mbene kemi lujtur. Lenë duru se këtu afer, për kërë, tiro mërë, tiro nësë disa herë. Pas taj mëra gocët e sportit, ato gocët e muzikës, sportit, më pëllorë që ishte, bërë gjithë goca, bërë gjithë pjesë. Pas taj mëra fecë kërë instruktin me gocët, dhe to shumë s'ka tha. Unë presidentë ato, lujtë me 4 vjetë nga majtë. Edhe që jem gati më për në vend parë, esëm, shumë mirë. Sëllët vend të ngurës, vlorë, shkotër, basarë, kemi lujtë ato me gara kështu, fitojnë po pikë. Për vend parë nuk zonë. Që jem për në vend parë me shkotërin, atë shkotës e mori, se që jem që ma shkatë pak e gjo. Edhe e kemi bëjtë në kamës, atë ndeshën e fjetëhorës. Më vend dytë, mesu me ato që ishin më të mira. Edhe dhe mëni kam pasë shumë pasion, gjithë punë, që të gjithë njësë. Zotë Estref, me të vërtet kjo ishte intervista me ngroft që kam shvilluar dhe njerë me ty. Kjo të themë sinqerisht. Falenderojmë shumë. Po ndoshtë a kam të kam se sunisë, për sigur për ti. Atyre, për ato që nga shofin, për ato që nga shofin, nga rritë sociale, një përshëndetje. Farim ne, unë përshëndes ata që nga shofin, ata që nga respektojnë, edhe ti si studion dhe që nga një moshtë, ta fujnë dhe për kanalit dura. Pa tjetër.